Me thonë, ki drejt me orë në Amerika? Po. Pasha Zotin vit marrë te aeroporti, bite hoteli, unë e flen jashtë, bite hoteli ku do ti, unë e flen jashtë, a din? E Oh. vishë një aty mos i muti në sen. Okej. Po, so i ki vjetë që shtoj mutrë, i bona një, dy, tre fëmi shqiptor, zemra mu ka ko, pajgore kam po du fëmi shqiptor, se i kam dy italian, dy me të Anglijës, po familja sone kanë orë që 200 vjetë në Amerikë. Au, sa fëmijë i ki kështu të fix? Tre djeme një qikë. Mashallah, inshallah i ki me i marrë Tiranën. Ti ke djallë me Ireland, Ireland, edhe shteti Ireland. Po. Familja sona që 150 vjet kanë orë në Amerikë, e që ke djallë me Itali, familja sona që pajgore kam që 80 vjet janë në Amerikë. Ondra jeme dy fëmijë shqiptor, nuk i bje pishman se unë e kum marrë në atë level ku i kum kërku tana gjellat, edhe shtash ti veç pe du një gjell, e s'kqyri, nuk e kqyri tjetër femën, o, me pos e, ATM, atë senën aja me pos ATM, dhe shka që nxërr porët ATM-ja. Automat. ATM që nxërr porët. Po. Me pos aja femna atë senën që ashtu nuk shkoj masojnë, atu një, që atë level ku Okej, morë. okej. Po du për jetë me mon jo si kuko si ti, po ti ma rrit vlerën e mua të ti, you have no idea shumë këshe bon ti mua, me bon. E pse me po më bon. thë motër? Yeah, I'm sorry, po du më të respektu, po. Më të posën e ty, e din çfarë vlere ma këshe rrit, unë e di. You have no Po, idea. Po jashtot. Një me. Po këshëre, po, come on, man. A ki pasqyre i mutra, këshyre në pasqyre, e te po vetën aja. Veç në kamerë jam të po vetën. O dukesh si angel, që shtu në shqipe angel? E, me loqe. Me lo... Këshëre, me loqe. Po, dikush po komenton që e mima që tash kismet kov Krist nesër po në sabah ku që është 2-3 milion shikus. Po e ta qiti TikTok i perdën kur ndodhe, se TikTok i tash të ka bon diçka pa lidhje kur të hup dikush pe qet një perde. Pa i gore kam e ke po. Po qesin kështu të po ngrihet njërë si ok. Po trouble, ata kanë qef më ti po syt kur ndodh kërcimi tradicional shqiptar me shqiptelia. Ja, ba Arben ti nuk këcen për gjithë konin, s'duhesh me këcy për gjithë kanë. E që atë vëlla mirë e ki mëj. Nuk është interesant me të po krejt shtë. A je nga të Hamburgit? Hamburgin e kam një 2 orë për me. Pasha Zotin vlla jem, ka ble shtëpi në Hamburg 300.000 euro para një 2-3 mujve. Ai me grunë e vetë me fëmijë kanë ble shtëpi. E ti a vjen herë këtu në Gjermani? Oj Mimi, për ty i shes keq ka i kam pasha fëmijë nuk jam të bën, po më vjen more kisha kum pos qef më shku privat. Po për ty, pa e gore kam, për ty, o you have no idea, shka kisha bon për ty. Oh. Mos i thonë një 60 je, oh my God. Se si kam, mos më keq, unë jam një 79 jam. Mi pos femna një 79, s'kam qef se du të me kqyr aton si burri, ik, ik. Jo, mëre. Edhe më kon, për shembull, Adelina Ismolja, Dafina Zeqiri, më kon e gotë se unë nuk e formoti, se s'mujën e me një femën që unë mm detyrona me kqyr për pjetë aton, se kur më kon burri jam, ik, ik. Ja. Jo nuk jam edhe bash e madhe, 1 metër e 63. Perfect. Apo me high heels 10 cm më e madhe. That's other something heels i kia. O, bi bre, ku? Kur ti vjesh high heels, atë në sa mirë është. E shoni po thot e vogël, taman e vogël. As e madhe si, as e vogël e vogël, apo kupton? Ja, taman për me vesh high heels. Edhe pasha Zotin të i ban fëmijën e mirë. A je blue eyes i kia, shka i ki? No, das sind Lensen. Lenses. Nashta nuk e di, po na ta kallzoj bobën tem, po më vjen. A din që e kam bobën zot si kur Trumpi ajo? Pa i gore kam. Pasha fëmijë nuk jam të rrejt. Për një me. Familja babës tem kejt zhuta janë. Kejt bord. Po nëna jem, gjysa janë zhyta, zhuta, gjysa janë zhuta. No, I'm sorry. Gjysa janë zhuta, gjysa janë zeshkona, familja nënës tem. E kur jam koni vogël i kum pos fluk të borda, te 11 vjet bordë i kum pos fluk. Tu më nzi, tu më nzi, tu më nzi. Edhe ti pi bajshe pra fëmin e bukur. O me, sa që ka zëj, po. Ose, unë po kam qef më t'i kallzu thmin, unë tri që i bojna. Le ti shka kom pos, e shka ke pos ti. Na me vazhdu një jetë bohot fantastike pasha Zotin. Apo tu? Edhe Mimi, si të bëhun bashkë, s'ki nevojë ti me punu në atë salon, unë të mësoj, ka gjend, hajde ti, ka gjend që punojnë ma mirë se ti, apo nin? Apo tu mos me rru ma njerëz, ta, tani? No, jo, mirë, moje salonin, po ka gjend që punojnë ma mirë se ti, se ti s'di mirë, ata ma mirë din, hajde ti, unë të mësoj tyje. Ata punojnë, ti e merr gërbujnë i mbledh ato edhe, apo ti? Ej, sa interesant, hajt femnat e kanë një idera, din kur të shkrujnë, hajt femnat okej, në rregull, kur të shkrujnë, ama burrat, mashkullit, kur të thojnë, thuj Arbenit le të çohet dhe të këcen, po qa keni, po qa po keni qef me Oj, po Mimi, më? oj, Mimi, ju që janë pedera, po do këtë që ashtu, ju që janë pedera, po kanë qef veç më ta po ftyrën ty, oj motër, ata të kalt më të po reagimin tanë, të kalt janë. Po në të pova të këcen. O, ti ke po ma shumë se të këcy, e di unë, o, njën e ty nëse, kukush ka jeti danger, danger, ah. Ne, kanë qef, ja, normal se kanë qef me po. Kanë çka me po, qa me po. Tash duhet me folë drejt, ka del shpirti, kanë çka me po. Po, Mimi për ty, a më beson, po më vje more se kum pos më t'i thonë qëtu në privat, 1600 veta, po më vje more me full, se në personale. Pasha thmi nuk jam të rrenë, si bajnë thmi 1 miliard euro cash, më mi thonë, thonë, bani be thmi në rrejshëm. Për ty, një o ki me pos telefonin tem non-stop. Kur të quhet tyje, ti më thu bëma telefonin, kontrolloj e shka dush bajnë. E të një? Po ti s'ko gjanë më më tradhtu, Arben. Po nuk tradhtoj tyje, më bëzoni femën, më nuk pishtole me thonë tradhton, më thamë ani më shoj, ma mirë më shoj se me tradhtu. Kush është ai trend që tradhton ty? Kush është ai njeri që tradhton ty? Kush është? Ja. Bona më tradhtove atër katastrofë. Prit, a Atër ki ta heki WhatsApp? krejt me rroj ta A ki heki. WhatsApp? Jo se po Po, tu na me po, më tradhtu më rrun ketë më rrun. Krejt ta bëj rrafsh. Me lezer, a? U, lezer, be, u. Krejt Ani e komplet. pas kemnin Mimoza, e moj të qikë story më të kalzu, po. E ki pas në herë në e femën se e ka pas në një qashtu të? E ki pas në herë në... Qka i true love? E, Mimoza, po të kallzoj drejt, s'po du me publiku, po kur se kum publiku se martu që tash ka thmi. Ah, Veç okej, ajo ka atëherë... Veç ajo më ka dosht, Mimoza ka pas emrin. Veç ajo më ka dosht, se tjerat, se dje, a di që është që shokon se tota para luftës? Tepër varfri. Baba eme ka pos rrugën sot doktorin në Gjermani, në Kosovë. Po natë e nitën i ka thonë Serbia nënshkruj me neve nëse do me vazhdu punën, ka thonë ju. Ka refuzu. Të na i na bon shumë të vorfër. E femna në Kosovë e motër me pos 3 metra atë senin, 6 metra i godë më konë. Nëse s'ki pore, s'ta raske. A e di shkon raske? Për një me... Po që e Mimoza më ka dosht, edhe pasha thmin ftyrën identical të ti, ftyrën e ka pos. Oh. Okej. Po më vje more që e përmena emnin, po mos i qilloj Mimoza, po që ta ashtu e martume nuk... Ama kur këto nuk i mimoza publikohet, dojnë me zemër dhe me shpirt. O më ka dosht shumë, edhe për varfri, tha, mu s'më intereson varfria, tha, unë e du ty, e tha, s'më intereson varfria. Që aty ma ka kollë zemrën, e si erdha në Amerikë, hupëm kontakt, lufta, e din? Lufta, hupëm kontakt, që aty të na... E njëta ishe martu me... Me të kallzu diçka. Në Kallzo, drejt. mos tani në Mimoza, 2000 veta janë, Drejt. fol, fol. Edhe ish. Ishi jem, okej? Vallajn e ka pas emnin Arben. Po zotin. Zot për përbej. Ich schwöre, I swear, valla. Hej, no, nuk. Po Mimoza, po a din që, a din që me orë në Gjermani më të marrë, me shku, ki me orë në Amerikë mas pori, po, me shku në Kosovë, kur gjonë braja që ka posa në na e marcorja me atë, me atë, me atë, që e rrejti, po du, po du, shantono që e rrejti, a e përdori e motër për fame, se ka desh kur. Po, po, veqëre nuk është mirë ashtu, ta mos më shtif zotin që na, zotë më falë, ki po ftyra që që ka bo. Sa herë të e shoh sa shantonën live e shoj, shka si tham. Edhe kum thonë Allahi ka më denu, kon të dek frek, a keni karo diçka s'muj. Po, na po tham, ju ka, diçka me ftyrë, diçka ju ka zdi, zotë runa, zotë runa, ju ka paralizur, azo, s'duhesh me bo hajgare, me përdor njeri për çdo sen, a din, që me thonë me keq përdor. Ja. E, unë e komentova shantona sha mi ke bo malsurës, unë e malsurën e kam temin se gjokin shqiptor, thash, Allahi ka më të vra, ma shloj një kong, tha, oh, you comment for Marsora protecting, tha, ma shloj një kong është amerikan, edhe e konga thot, someone like you to use them, someone like to abuse them, a di shka i bje jo? Do njerëz e kanë marak ma tradhtimin, do njerëz e kanë marak përdorimin. E bëjke kështu, të ma bëjke të komenti jem mue. Që, ja që vnonën zoti. E, nuk është mirë që ashtu. A di sham ka ndjek ma shumë ti, kur ken Kosovë, Mimoza tha, a, a, që më kam met Mimoza në kryemnin. Marsurja tha, Marsurja tha, puthëm, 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 a i shkoj i kështu, ma ka koll zemrën. Ja, ja, jo, valla, veç edhe malsorja i ka fajt, se, me thonë, okej, u kanë shumë shokë, kështu të mirë e krejt, ama, ja, që me thonë, ajo ka gabu shumë, se i ka jep shumë, që me thonë, kështu të fama tina. A di për shka e du malsorën? Dhe mos, ja një ke për kërkonin heq. A din për shka e du malsurën, se është e vërtet. Kur ka hi me mue, i dajmi ka pos ka 60 veta, kur ka hi me mue i ka morë 12.000 followers, sa kena bon qështu lujt moe, ju lujt moe, për kena bon hajgore qështu i ka morë 12.000 followers, sa e ka pranu pra 3 mujve, tha Arben, kur s'ta harroj, tha, s'kum kallzu kur, po, më keni mu, tha ati, se kum bo une të famshëm, po, Tha, kur jam konë me ty për një orë, tha 12.000 followers e ku morë, se s'ta harroj, tha kur, se shumë e njeri nuk po ta di për nërë, tha e ke bon, shumë e njeri të famshëm nuk po ta din, tha për nërë. Po që ashtu të është, edhe unë qështu, he me këta, he me këta, he me këta, atë njep ju njerëzve që me thonë famë, edhe në fund as nuk ta din për nërë, as sen heq. Kërkush. Mimoza, do you understand? Burri yt Arben, ti Mimoza, e do shremen Kosovë 98-ën Mimoza. Jo! Vallajn, për një me seriozisht e kam. Fëmi, a qika që e kam me ta, baba i ti ka emrin Arben. A ki WhatsApp? Po, për zemra eme dhe WhatsApp kam. I që zotit. O Veni të hëngë shasunin, Veni janë në Gjermani, ky shumë djali mira, Veni. Ky ka biznes të madh ky Veni. Veni në Gjermani jo. O, më duket në Zvicër, në Zvicër, në Zvicër, në Zvicër. Po gjermanisht fol. A i ka në Gjermani ti? Në Zvicër jam kon vëlla, po në Gjermani s'mro, më kam thirrë shumë po s'mro se aeroplani me shku të na shku në Kosovë. Remi. A të ka pëlqy në Zvicër? Unë pëlqej, po, shumë më ka pëlqy, po. Seriozisht, mos më pëlqen Zvicra hiç. Jo, jo me qysh ku menu nuk ish, po më ka pëlqy okej, po nuk ish ku menu. Hina me një hotel e motër 200 franga, thash nashta si në Amerikë për 200 franga e merr jo best, po e merr të madh. Kur hina, sun hisha me kafe, ka që i vogël, thash, wow. Ja, Zvicra is number one. Okej, aber unë për veti nuk më pëlqej se s'kam qef bjesht. Bjesht hiç nuk i kam qef. I know. Sovjeti po të 30 të diçka thua? 32. Unë kam qef, që me thonë, kështu të me pas mea, që shi thonë anglisht, nuk di. Ti ti? Beach. Beach? Ah, beach. Oh, beach. Beach. Ma, a din ku kam qef me shku? Miami. Miami? O par, unë e kam Miami një motor me kerr, po me një 3-4 orë me aeroplan. Pasha Zotin ti vjen New York, vit ma në aeroport, shkojmë ku dush ti, ku dush ti, everywhere. Edhe shkojna live dytë me telefona, ki me po shka ka me ndodh. You have no idea, s'ki idea shka, shka mund të mu bon, s'ki idea. Okej. Po do fka për një me, mo. Ama një me për një me e kom E di, e andër. di që ki drejt me orë. Gjithkush thot, unë e kam qef me shku në Dubai, kam qef me shku në Malediv, kam qef aty, apo andra jam e kanë gjithë edhe kur jam kanë e vogël me shku një herë në Amerikë. Po du me shti një letër këtu në ekran tonë, veç mos më po, se kur pisha ta bus, ku veç me myt vetin. Ka Do paramendoje. fka me ardhë. Për një me kur të vi në Amerikë, kam del për Po para. di, po paramendoje në Miami në hotel. Am del për para kur të vi. Me gjithë zemër, me gjithë zemër. Ma kallzon Amerikën. Për ty, krejti noli, përveç TikTokin, se kur TikTok, po mu e men, pa i gorë kam nëse vjen në Amerikë, 3-40.000 veta unë kam i post live, ti kimi post 25.000, 20.000 live nëse vjen në Amerikë kur tina live, mu e men qëton. Po do fka me ardhë me bo një Ta në shkujna në Kosovë, Ma mirë është në Kosovë, pse s'po vjen në Kosovë? po, ani hajde shkujnë, në 7-8 muja, keme shku. Po. August, qysh i thujnë August? Po edhe që vitin e kalum ju kanë në Kosovë. Kom nej gati një muj. Edhe pejone i, oh my God. Gati një ma muj të kom mira, nej në Kosovë. qika ma të mira ti prodhojnë pejon, peja. O Po. veni ta unë sa zemër në veni. Mimoza, e di për shka i du fenzat e mi. Kur nuk ju paj presion. Bë gjumë, bema, gjumë, se një s'pja përmeni. Po asona nuk është interesant që ashtu të non stop mi thonë gjujem, gjujem, hajt, ju kështu, ju kështu. Një, më Zdi, vëlla. E, në Mimoza, Kosova e kanë ma frikë në Kosovë. ja, jam kon, po, 2025 në 8 august, po, Mimoza, din shka puna me Ty tyje. shmër edhe ti e kanë, po edhe unë jam kanë. Po se kena dita, pe she, që shkon puna me ty, Mimoza. Shyqyr që ke linë në Zvicër, se ti me pas linë Kosovë, ju që sëm dëmu, po ishe Që në tut më Zvicër, unë në Zvicër s'qëm le, po në Ala Gjermani. që në Gjermani, më fol, më fol. Shyqyr që ke linë në Gjermani, se e ki mentalitetin e perëndimit. Ti me pas linë, më kone Kosovës, ti më kishe dosh sikret, më kishe dosh, po s'kishe guxu ti me ime live me mu se shkash të kishin thonë gjinja, po ty stanin se you know what's going on, apo edhe ti Jo, e di. valla, unë jam international, mu s'manin as që thet ky, as që thet ai. Se kërkur s'është ma pagu rrymen, kërkur s'është ma pagu hajen, pijen, krejt vet. E, qashtu, nëse ta pagun rrymën, qiron, të në atëherë kanë drejt me fol. E për që ata kërkush nuk është këtu me ma jep frymen mu, frymarrjen teme, po veç Zotit. E mu s'më interesan për kërkunin, për njerin e lem, veç për jetën teme, për t'min e mi. Unë Bravo, Mimoza. Edhe Mimoza, kur thmijtë tu nuk i këshyri që nuk janë të mit, ti respektoj së kur më konë të me shko ki teje, ti respektoj njëjtën respekt thmijve të mi, jap thmijve tu. Zoti t'rujt, Arben. Hajtë E se po ku? djoli i madh me çikën e madhe aty me mu, po italian ka, ajo, I don't wanna show, nuk po du më livdu, po është modeli, edhe u konë nurse practitioner, që tash e ka marrë doktor PhD, që tash doktor, u martu me një doktor, I don't care. Wow. Apo din, po, That's 500. po i kam dy djeme ton, po. Wow. Po, djali i madh 16 i ban edhe një muj, edhe çika i ban 15, 15 i ban edhe 6, 5 muj, këta me këta jetoj. Okej. E tash, për moment, a e ki grun, a e ki Ju, grunët? nuk jam i martu, ma ja është... A je single? Nga, absolutikisht, që ta spjegoj une, i kam një 3-4 femna veç për me të fry tupin e me fry. Aha, Po të ka të okej. drejt. Po atu kur të bëmi bashk, atu bllokohen, numrin ndrohet, kur kontakt me tu mo. Semi! E mi muza, Wow. mirë, më mirë, më të ka zu drejt, a më të rejt. Normal, se dhone për shembull, qëre, unë e tham, duhet mu ardhë një femën një në jetën tone, se i len tani krejt senat a din, kështu që me thonë. Duhet Po, në herë po, më ndryshu njeri. Kum harru që kum hi me ty live, kur hi në live ma ndriçove ekranin, edhe shkon, s'kur një dritë me dol. Oj, inshallah sot e sheh një ëndër kështu të çka. Hullë ma shumë ja. detaje në privat, edhe mujna mi bon dy opcione kena, e kena, të kallzojnë opcionet, you have no idea. Leti e shantona ja me mimozën, mirë, mirë e kanë post mo, ku, shka mujna me bon, you have no idea, shka mujna me bon, na. Okej. Mu të më vyt dikush si ti, se ti për mu e je raketa që më që nalt. A kupton ajo? Pa gore kam, pa gore kam. Okej. Të kallzoj ma shumë privat, s'po guzoj mi dhonë këtë detaje ato, apo di? Ja. Okej. Se burri reflekton boz gruz, a di ti ato ajo? Të për kupton, po ta rrok ty e. Ja. A di për shka po du, kokshe e qeltë edhe drejt, e drejt kokshe, a pe di, e drejt kokshe. Ja, e çfarë Sternzeichen e ki? A? Qysh duhet me thonë në Shqip Sternzeichen? Njerëz, hajt një mëni pak qysh duhet me thonë? Sternzeichen? Çfarë horoskopi ki? Pisces, peshk. Peshk! Shumë zemrën e butë e kam, edhe muj më diktu, si ta shoh fytyrën kur i kim emocionet, a je happy, a si je, a për shka të të pengu, krejt muj më ta lexu fytyrën. Pa më thonë të kujtoj. Ama unë jam pak e vështirë, a dim pse se unë jam ai Oh, shtia, me ai me si brina si. që shtiret shtia. Oh, I know, e shtirë, oh, më zot shyqyr, oh my God. E shtirë ti, e di, e di, ti e shtirë je. Që shtiret njerëz shtie shqip? Ili izda. E shtirë, e di, e di, e shtirë, e di, e di. Dashi. E shtirë, Dash. vllaznia, di dhe shka tha e shtirë, qa se janë ma të mira, se këto du të me di qysh me zbut këto. Unë e kam qef me marrë me të mirë. Brit cap. Brica, A e thash mirë apo gabim? po demi, a, po, Brica, Demi. baba jam o konë qasi, A baba jam o demi? konë. Baba jam o konë. Ja. Mars 24 ka linë bomba e, e ka roqe e doshi. Unë me njëste, mos ma harro ditëlindjen apo nin. E kam ditëlindjen me 26 në prill. U, në april. Na ta shkruj vllo, na ta shkruj se me harru të na myt kjo krejt më rrun me zërt. Alit! Mi, mu, za. Ditëlindjen? Kam e qëtë. Me 26 në prill. Do me Tjetër thonë, herë kur hina 90 live, atëherë apet ta qes pyetjen kur e kam ditëlindjen, bone harrove. 94 93 jesh. 94 93. 93. I knew it, na e dita që, ja bona që, Mimoza, Wow, ta shkrimin e mirë e pas ka Arben ma të mirë si temin vallajin. o për ty, edhe ma gjupish më saj, shka dush për Haj, ty kur e ba? ki ti ditëlindjen e shkruaj në kalendar këtë në Me telefon. tretin 13, tretin 13, Qysh me tretin 13? Mars 3, 13. Asa, a ju, në Amerikë e thuj na kështu mujin mas pori, ju e Ah, thoni okej. 13 mars. Me 13-in, apo? Mars 13, po. U, ku ka Friday? Oh. Nuk është që shpo mendojnë, it's not nothing, është actually lucky, është lucky like crazy, është veç, Gotë chat GPT, të kallzojnë privat ty, se këtë gjinje e morën keq ato, nuk ka që... Jo mirë e ki, e di, unë e krejt menimet e tua, krejt që po menon ti, krejt mu po më vinë kështu të den. Po ti më pas ke përcjell Mimoza, po ta rrok ty radari me mu diçka, po lidhëm kështu. Po. E kina një lidhje kështu të se s'mune me përshkru këto, a din? Edhe i kam do sene, do vegla mi vjerë për antik janë të vjetra, qëre, i kena qëtu, i vjerën dhëm, antik janë ka 300 vjetë këtu. Jo, kur gjon, jo, kur gjon, jo. He, kur gjon, more janë të vjetra, ato mi vjerë dhëm, për antik mi mojt dhëm, a din, jo, kur mi për s'di, unë s'di shka janë ato, veç kum një që të vjetra. Arben, a ki qef femnat kur qesin parfum? Po, kam qef mu dashuru natural sense. Por zotin dikush anglisht që tonë shpjegoja. Thuje ti të na e Natural thonë. sense është era natyrale. Dogji nuk e kuptojnë to. Nuk është e keqe, nuk është e mirë, është natural që ashtu të dashuruesh. Për shembull kur je të qofa aty, kur ta thith erën e sojna me hun, po natural, nuk, jo me make-up, jo make-up, se e prish ato, po natural, dhe me Okej, thonë, tjetër ka marrë pashminka, okej? Për ti edhe shminka ti heke. O, ti e ke shmikat pasha, zotin. S'ki nevojë të më veç. O vllazni, më dul foti, e kom di që kam më dol foti, hajde kur do, hajde kur do. Për një Sa e me po që dhe... Arben, ti mirë e ki, ti shumë e drejtë e ki, edhe mëse. Sepse ka njerëz, kur të njerësen, ju vjen era katastrofë, katastrofë, pedi, katastrofë, s'mundesh me duru. Ama ka njerëz, edhe se njerësen e kanë një çfarë si erë, ama jo kështu të keqe, edhe? Po është natural sense aja edhe dashurush, Ja, fell me dikan me... Mirë e ki. Po, fell dashurush me dikan me morë, pajgorë kam erën mja morë. Se është natural aja, që ajo është qelësi, se ti me make-up, parfum ato, ja hiq, Jo, Apo po di? mirë e ki. Ja. Së Pasha- kër bebat, kur ti merr erë, kështu, kanë Po, shumë erë po, të po, mirë. pasha thmin kam qef mi bo një dy shqiptar thmi, e, on rem, se ti di shqipe, do me thonë ata mësuan shqip. Edhe unë e kam qef, Arben, unë kam qef, tash dy qika e kam edhe dy djem i pas. O, pasha zotin dolin djem, zot për përbej. Se e di cëlla, se e di cëlla, cëlla unë e ban djallin. Po, hajtë folëm privat, I don't want, nuk po du me fol. A pe di se tre djem i kam. E për qikë, kum bo tjetër shka, tjetër sen më bon qikë, se kum, e di është një farë mënyre del djall. Po, I'll tell you in private, kallzoj në privat. Okej. Edhe a di për shka po Ta du. më thanë kena me... se shka E qysh na me ja lan emnin? A kina ide? Më kanë djalë. Djall. A ban emra perëndimit, be, ju bash emra perëndimit për pak si shqip. Për shembull, s'muj mja mimoza, mos më keq ku Muharrem, Ahmet, djalli, s'muj mja lan. Taban. A s'muj Jo, ata, mos më Muharrem, keq jo. kur këto. A? Jo, Muharrem, jo. Po nuk kam kur gjon kur droj Muharremit, shumë njerëz të mirë, njerëz të mirë As jeni. unë s'kam, po kur të thirrin kështu të me thirr, hey Rocky, ose hey. Po, Rocky ose Justin or Jason, a pe di, a ban Jason? Jason është mirë, Jason. E Mimoza, a din për shka di që je serioz? Se thove ke orë në atë level që do me gjetë një femën e milion tjera të krejt. Qa ty jam? Normal, dikur vjen një femën në jetë tone edhe ta ndryshon jetën. A din? Për një me, seriozisht e kam. Se burrat, kur nuk e marrin një femën serioz, i ndrojnë femnat, i ndrojnë, i ndrojnë, i tradhtojnë, i ndrojnë. Deri sot Ama je, vjen puna, vjen një femën në jetën tonë edhe krejt jeta ndryshohet. Atëherë më nuk lun kili vili. Ama nuk është puna për shembull thash se gruaja tash po bëhet burr ose burri po bëhet gru. Po duhet të dytë, që me thonë, gegenseitig, barabar për shembull me luftu për njëri tjetrin, e jo me luftu njëri me tjetrin. Me njoftu njëri për tjetrin, e jo Të po thot dashuria do të më kon barabar dashuria, jo veç njëri me dosht e tjetri mos me dosht. Luftu për ty e ti mos më tani. Nëse ti me luftu me mua e unë mu mos më mani, a den? Të S'ban dy ashtu, me I luftu don't për want that njëri love, nuk e dua tjetrin. dashuri, nuk e dua dashuri, Çfarë nuk e dua dashuri? dashuri. A den? A pe kupton që të me thonë? Qërë farë qike maraj, po ta kallzoj, s'kam qef me publiku, po ta kallzoj, go ahead, po ta kallzoj, veç po ta kallzoj por zotin, s'po kam qef me të, po ta kallzoj, që s'kam qef me publiku, po veç këshyre, është kopje e jemja i Mimoza, kopje e jemja, po me ty djem na vynë, pasha zotin, kopje e jemja i Mimoza, kopje e Pika jemja, jote? kopje e jemja. Wow. Po kjo, këta e ki bo me chat GPT, a jo, a është ajo kështu? Jo veç backgroundin me chat GPT, po jo, që kjo Ah, okay. fotorilla, kjo fotorilla Po që një me. kishte edhe une. Për një me? Po pasha zotin, po veç chat GPT backgroundin filtra për di. Ah, okej, okej, Po. kjo mashallah sa e Po. mirë të koka. Krejt njëjtë sikur ti. O kjo ma ka këput kryt kjo, krejt, edhe ata dy djem me italian kënë kryt ma ka këput, krejt. Kanë i donë ma shumë qikat apo djemt? Qikën se jam konë shumë racist kundrej qikav, apo do me ditë Për një me? vërtet. Shumë s'kum dosht hiq, kur ka do qika jeme, kur ka le, vetë sit kur ja kom këshyrë, dashuri. Çka u bo Arben? Ka u bo në me emocione. Vesh një qik e ka, e jap jetën për to. O inshallah i ky me ymër edhe run Zoti në çdo hap që e ban ajo qik. Jam kon kundra qika pse theshin s'ban me bo qika. Po qika është shtylla e shtëpisë. Ja, unë vetë i kam dy qikat. Dashnia është krejt ndryshme, nejse tash me djalë nuk e di tash ti po thu mi bën do djem apo me qika është ndrysh. E du se kur nitën të doktorit që janë qik, a, tha, s'po du, tha, s'po du, u pa ta vrej, po kur ka le, ma ka vjellë zemrën, një herë më ka këshyrë të sy, ma ka vjellë zemrën, komplet. Dashnia mes I'm sorry, babës më edhe fol qikës që po është koj, më krejt fol. ndrysh. Më më fol që po koj, edhe për shka po koj, që jam kundra e qikav. Jo, atë njerëz të fort kajnë, ata njerëz që s'janë të fort, ata nuk kajnë. This is your emotion, edhe tu janë emocionet të tua. Jo, unë e koj publik, s'më vjen marrë heq. Do me A të po vetë djep shka, s'koj, a po ban ka dhe det, po drejt, djep s'koj. drejt. Fol. A ki kajt në herë për ndaj femën? Ju, për të porën, këto që e kom pos porën fillim për shembull, porën se familja soj na racista, edin? Edhe u mënojshin me largu për me racista, shka si bajshin si falshin, kjo është emigrant, kjo është emigrant, shka si falshin për letra, o ju thej ke ko në shtetësin, o mami, qëre në shtetësin e ka, jo mërë për letra, o të të përdorë, çfarë në shtetësi, o këshyre në shtetësin, jav kalzoj ke, heq javnike. Që, Për që aton kum kojt se ka tëllaru shumë ajo, a pëde? Shumë, shumë e familjet vet ka jek për mua, pëde se e shtinshin me një qysh aton shko kimeja, pe kupton? Okej. Se ata racista, a do you know, edhe gjerman ko që janë racista, a ko? Ka valla balla, kanë O, po, fytyrën ti- si ti- del ti- jashtë do me që tu e thonë ajo. shef fytyrë negativ. Po, nuk na dojnë, oj mimuza, nuk na dojnë për që ato na kej du të më më bashke më kthy në Kosovë, i sholla Albin Kurti, një lider në nriq Kosovën, kejt më kthy në Amerikë mimuza, do me ditë vërtetën mimuza. Kalza. Jo që po du, jo që po du me fol seksualisht, po për para Trumpit, halo sa me orë Trumpin në fuqi. Kur shkojsha në disco, femna thëshin po ma log ato me aksentin Po. tan. Oj mimoza, më më fol, me Ja, ja. aksentin tan, a di shka aksenti? Ja, kur të fol. Mos i ka hi Trumpi që tashtit, njëjtat femna, pse je në Amerikë? Që so je në Amerikë? A ki green cardën? Shka po bani këto? Pse s'po ktheni shtet tonin? Hej, qysh ja ka ndru mendimin. Ja. A si je tu po loj me shka të bo në Amerikë jo? O, ma ti kum lanën e lajmet, Arben, në lajmet ma nuk e këshyri. O, janë të my gjinën, se këta Amerikanë që i dujnë emigrant? Pju dolin policëve emigrant mi brujt emigrant, e të një. Pi vrojnë që tashti, pi vrojnë, njerëzit e vet pi vrojnë. Po, po. Një qupi.